Drejtësia dhe qytetarët, e cila përfaqëson 13.000 qytetarë që kanë nënshkruar nismën, ka propozuar amandamentimin e nenit 69 të ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjithësit për të lejuar kompenzimin e dëmeve jo ekonomike për viktimat e shkeljeve të drejtave të njeriut. Nëpërmet këti, ndryshimi synohet që ky ligj të vijë në pajtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës, të rrisë përgjegjësinë e zyrtarëve publik në respektimin e të drejtave të njeriut, si dhe të rrisë besueshmërinë e qytetarëve të Kosovës ndaj institucioneve publike, të gjitha këto çështje që pothuajse çdo vit paraqiten si sfida në raportet e progresit të përgatitura nga Komisioni Evropian për Kosovën. Kur është fjala për drejtat njerëzore, aty nuk merren parasysh kostot, sepse drejtësia duhet të vendoset pavarësisht kostove që mund të ketë, kostove buxhetore ose kostove tjera. Ne jemi vetëm pak të prekupuar me menaxhimin e këtyre kostove dhe gjatë dy leximeve, gjatë dy muajve të ardhshëm, ne do dalim me propozime konkrete se si mund të menaxhohen më mirë dhe mund të parashikohen më mirë këto kosto që mund të lindin. Ne qysh tash e kemi një propozim si qeveri.